të gjithëve dhe mirë se vini në takimin ton me Shik. Jemi si çdo të diel pasdite këtu në Vizion Plus për të përcjellë tek ju të rejat më të fundit nga arti dhe nga kultura në vend, nëpërmjet personazheve të ndryshëm të cilët vinë të ftuar në rubrikat e emisionit ton. Dhe e nisim me rubrikën Takim këtë emision, ku do të kemi të ftuar një artist, e pikërisht skulptorin Vladimir Llakaj, I cili sapo ka prezantuar pranë galerisë FAB në Universitetin e Arteve ekspozitën e tij personale. Kjo ekspozitë titullohet Portrete Historike dhe përmbledh disa ndër personalitetet më të shquar, të cilët kanë bërë historinë e kombit shqiptar gjatë këtyre viteve. Për më tepër ju ftoj të ndjekim intervistën me të. Lati, përshëndetje, jemi këtu në ambientet e Akademisë FAP, është pikërisht Akademia Fakultetit të Arteve të Bukura, ku ti çel ekspozitën tënde vetjake të titulluar Portret Historik. Ti vjen në dy plane këtu, sigurisht si një artist, shumë vitesh I dedikuar mbas skulpturës, por edhe si pedagog I kësaj akademie për të dhënë edhe atë shenjën tënde për gjithë ata që janë studentët tu. Pse pikërisht Portretin Historik? Portretin Historik për një arsye profesionale, se më pëlqen shumë zhanri I portretit përgjithësi. Ka të bëjë me psikologjinë njerëzore, cila është shtrirë gjithkohore. Një dhe dyta edhe për një arsye tjetër, për të, me që ishin 100 vjetori dhe viti jubilar, unë desha të prezentoja disa nga figurat që unë I quaj figurat të bardha historike, kolonat e shtetit, frymëzim për popullin e tjerë. Do të thonë kanë qenë këto dy arsye. Me gjitha të të desh pak më shumë kozë, sepse vitin në jubilar e kalove për t'i prezentuar ato. Nuk pata mundësi t'i prezentuar në nëntor, edhe po I prezentuar tani. Janë rreth 15 punime në Mosgabohem, të cilat cilin në mënyrat ndryshme disa nga personajet që kanë lënë qurmë në shtetin shqiptar, në kombin shqiptar. Je referuar pamjeve vizive, je referuar fotografive, si e ke ndërtuar atë imazhin tënd personal për këto personazhe? Imazhin tim personal e kam krijuar duke studiuar karakterin e këtyre personazheve, psikologjinë e tyre, historinë e tyre në total. Realisht, kur studion një personazh dhe do t'javesh një portret të ti, nuk kam shumë rëndësi në base edhe fotot, kur është, kur nuk është bashkohor, në bashkjetus. Por, për shumë personazhet historik, si Skënderbeu, figura tjera, unë jam munduar të japë, të përshkruaj gjurmën e tyre historike, më thënë temperamentin e tyre, arritjet e tyre personale, historinë e tyre më qartë. Duke mbetur tek Skënderbeu. Skënderbeu është një figurë të cilës ti je referuar të paktën në tre skulpture që janë prezantuar këtu. Madje stili nga njëra tek tjetra është tepër I ndryshëm dhe unë do doja ta thosha sepse diku ndjen një lloj prekje gati-gati trilindjes italiane në atë që ti prezanton dhe pastaj pjesën tjetër një pikturë më historike, monumentale dhe po themi me një pikë skulpturë e cila mund t'i mbetet edhe një ambienti publik? Janë në vërtet tre studime mbi figurën e Skënderbeut. Një është, e kam bërë me një pikë synim të parën, me një pikë synim qartë që të prezentoj momentin e ardhjes së tij, moshën 44 vjeçare, që dhe të prezentoj dhe
ka një lloj bizantinizmi në ndërtimin e figurës. Momentin nga I cili ai erdhi historikisht dhe më mbrapa edhe mënyra se si është përshkruar figurativisht nga ana lineare tregon edhe atë përkrahin përqafimin që ai bëri kristianizmit, domethënë një figurë që po vinte nga bizantinizmi, por edhe nga pjesa e perandorisë së madhe turke, edhe përqafoi pjesën europiane, domethënë për të treguar përzgjedhjen e tij në atë moshë, përzgjedhjen e tij shpirtërore dhe psikologjike. I ke dedikuar goxha hapësir edhe atyre që janë figurat sot me historisë shqiptare. Ke shtrirë pak më gjërë. Megjithatë ka një lloj interpretimi, nuk mbetesh tek ajo realizimi e një portreti, po themi statik, që normalisht mendohet për shumë lloj figurash. Unë një nga figurat e sotshme, domethënë edhe puna e fundit që kam bërë, ka qenë kushtuar portretit të shkrimtarit tonë të jashtëzakonshëm Ismail Kabere. Ile ka qenë vetë mbas edhe puna më e vështirë, sepse është një figurë që është bashkohor dhe studimi duhet të shtrihet edhe më mbrapa për të parë efektet e kësaj figure që janë të jashtëzakonshme në kohën tonë, por më vonë besoj se do kenë rritje shumë herë më të madhe në ndikim në personalitetin e realitetit shqiptar. Kadare si ka reaguar? Unë e di që ti e ke takuar dhe ke folur me të për realizimin e këtij portreti. Ka qenë gati gati një Po, unë kam kërkuar një takim për ta parë nga afër. Realisht kjo ishte dëshira ime dhe kur e takuam gura re që ishte një njerëz që nuk para e pëlqente shumë fotografimin dhe pozimin. Domethënë e kishte si siklet. Atëherë unë u detyroja që mos t'i bëj asnjë foto, bëm 2-3 foto kështu miqësisht, por për mos ta vënë në siklet, atëherë preferova që ta mbaja mend vizualisht dhe pothuajse kam bërë përmendësh, domethënë më bëri përshtypje psikologjia kishte një ekspresion të veçantë në portret, sidomos pjesa e mballit dhe syve kishte një edhe pothuajse ashtu e kam bërë. Pret pak dhe nën Terezën e cila më ka lënë përshtypjet veçantë dhe jemi referuar pikërisht këtij portreti për ta bërë dhe intervistën tonë. Gati gati duket sikur do të flasi këtu nën Tereza, është një punë vërtet e cila lëviz shumë me detaj, me atë shprehjen e saj, me atë përvuajtjen që përbën këtë karakter, domethënë kaq të madh. Sa e vështirë ishte ta ndërtoje, sepse nën Tereza në fakt është një njeri vogël e cila del këtu e shpërfaqur me gjithë madhështinë e saj. Unë jam rritur në periudhën e studentit me fotografitë e nën Terezës, sepse dhe me thënjet e saj I gjeje në për dhomat e studentëve, në qytetet, në për sallat e studimit, flas gjithmonë për në Itali. E shifsha që kishte një konsiderat madhe, bile fillimisht as nuk e dija që ishte shqiptare. Aq të pa informuar ishim. Dhe ka pasur disa thënie që pasaj edhe unë këto thënie ti mora dhe I mbaja në dhomën time. Thënie të saj mbi jetën që janë të jashtëzakonshme. Ka një filozofi të jashtëzakonshme. Domethënë më duket si maksimumi I kristianizmit, I hecurisë shpirtërore të kristianizmit. Më vonë kur erdha këtu vura re dhe dashurin që ne I përkushtojmë, por pa njohur shumë realisht se kush është figura e saj, se çfarë ka bërë, kush janë vetat e saj madhore në jetën e saj. Edhe u mundova që gjithë këtë madhështi shpirtërore që ka qenë personifikuar tek një njeri I thjeshtë, I vogël fizikisht, që nuk prezantonte ndonjë kush e di se çfarë në pamja e parë, por kur fillon të lëviste dhe fliste dhe kishte një energji të jashtëzakonshme, një dashuri të jashtëzakonshme, atëre me këtë impresion më mundohet të bëj një portret të saj.
E mendoj që ja ke arritur shumë mirë. Duke u kthyer pak tek shkolla jote në Itali, të ka mbetur kjo ndikim I shkollës italiane, po themi në skulpturën që ti bën? Po besoj se po, edhe I shkollës, por më shumë I qyteteve, I rrugëve, I artit që ishte në për rrugë, që ishte kudo. Sepse shkolla dhe atje në vetvete e kishte këtë në moment caktuar shumë të vogël të curisë së saj edukimi klasik, pasaj shkonte vinte deri te edukimi bashkohor edhe këto. Por një student është I detyruar që të përzjedhë atë që ka dhe brenda karakterit të vet. Sado shkolla mund të të japi drejtime të ndryshme, përzgjedhja është jotja është personale. Personale, sigurisht. A përpiqesh gjithmonë se tani më shumë vite pedagog këtu në Akademinë e Arteve që këtë frym të ja përcjellësh dhe studentëve këtu? Unë përpiqem shumë sepse e quaj si themel të artit, artin, çdo lloj arti të madh që shkruan në periudha të ndryshme të historisë së njerëzimit. Më pëlqen shumë Egjipti, Greqia, Roma, rilindja italiane dhe arti modern në veçanti, pastaj më duket si një përmbledhje e jashtëzakonshme e gjithë kësaj kulture që ka ardhur në shekuj. Por jam pak edhe kundër, heci edhe pak kundër modës. Domethënë, moda është gjithmonë prezente në çdo kohë ka qenë dhe ka dëmtuar në një farë mënyre artin e vërtetë. Kësaj I druhem shumë, mundohem t'i ruhem dhe mundohem dhe studentët që t'i... I thëmë që një shpinë ndërtojnë bi themelet forta, një karakter ndërtojnë bi këto loj shtylla shkollonës, pasaj arritja edhe personale mund dalit dikë tjetër. Por t'kesh bazat, pra si dojshë bjetë. Dhe për ta mbyllur këtë intervistë, të shpreson ti ke qenë fitues shpeseri konkurseve që kanë patur bënë me vendosje në ambiente publike të disa veprave monumentale. Sigurisht shumë e këto portrete, këtu ndoshta ta gjeni vendin shumë mirë në institucionet të ndryshme shqiptare. Shpreson ti shohësh publikisht vendosur diku në shërbim të publikut? Do I kam bërë dhe me atë qëllim që I kam bërë një për kënaqësinë time personale, të shpreh vetveten dhe të tregoj dashurinë time që kam për këto figura. Por kam e shoh me kuriozitet se si mund të rrinë në për institucione. Disa janë bërë dhe me këtë ide. Do të thënë, edhe kjo ide ka qenë bashkangjitur për disa figura. Institucionet tona janë pothuajse të zhveshura, sepse kjo pjesa e periudhës së komunizmit do luftuar shumë nga butaforia, demagogjia që prezantonin shumë prej punëve, po jo të gjitha. Dhe u hoqën nga tani duhet vendosur të gjitha këto punët historike që tregojnë gjurmët vazhdimsinë e historisë tonë, por që të jenë të para me një sy më të lirshëm, siç është demokracia sot, ti mund ta shikosh. Po pati arritje, rezultat artistik, ajo meriton të jetë kudo pastaj. Faleminderit Vladi dhe të urojmë shumë suksese. Faleminderit juve. Ne do të kemi tani të ftuar në emisionin ton dy emra shumë të njohur të teatrit kombëtar të operës dhe baletit, padyshim dy personazhe të njohur për të gjithë ata që e duan operën shqiptare. Është pikërisht sopranoja Marjana Leka dhe baritoni Ylber Gjini që vinë të ftuar në rubrikën ton premier, për të folur për një operë e cila sapo është vënë në skenën e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, operën Toska. Është një rivënje e kësaj opere kaq të rëndësishme në repertorin botëror në skenën shqiptare. Ajo është vënë për herë të fundit në vitin 2006. Megjithatë, Marjana Leka e ka debutim këtë opera, ndërsa Ylber Gjini ka qenë edhe më parë interpretues në të. Le të ndjekim intervistat me ta.
canto. Viene a mente al primo colpo giù, giù. Ne rialzarti innanzi ch'io ti chiami. No, amore. E cadi bene. Come la Tosca in teatro. Non ridere. Così. Dashur Marjana, është gjithmonë kënaqësi të të takoj në skenën e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, sepse gjithmonë flasim për muzikë të bukur dhe për role që ti interpreton. Në fakt tani jemi në një rivënje të një opere e cila në fakt ka ardhur në këtë skenë nëpërmjet disa zërave të tjerë soprano është këtu, por për ty është një premierë absolute. Toska këtë herë do të jetë në interpretimin tënd. Besoj që dhe në plan personal është një sfidë e madhe të ndërtosh një karakter si Toska, sidomos kur ke kaq shumë vite eksperiencë mbi supë dhe duhet t'i japësh më të mirën. Sigurisht është një rol shumë i vështirë dhe shumë planesh. Është një rol liriko-dramatik dhe unë mendoj se këtë herë në këtë rol unë vi ndryshe. Pasi në aktin e parë Toska është një vajzë dashuruar, shumë gjeloze, koket, posesive ndaj partnerit saj Kavaradosit. Ndërsa në aktin e dytë fillon drama e vërtet e Toskës, kur ai arrestohet dhe ajo kërkon që ta shpëtojë nëpërmjet Skarpias. Aty ka shpërthime shumë emocionale dhe shumë të bukura dhe shumë vështira. Ky rol nga ana vokale gjithmonë kërkon një përgatitje shumë të madhe, pikërisht për këto shpërcime ndoshta dhe po themi për këto interpretime, monologje që Toska ka gjatë kësaj vepre. E ke ndërtuar, si e ke ndërtuar, i ke dhënë një nuancë personale, i e përpjekur të ti referohesh në një interpretimi në botë? Pa tjetër, e kam studiuar shumë, e kam punuar shumë dhe është një rol që kërkon shumë ngjyra në vokal. Pra të dallohet ana lirike e saj dhe ana dramatike. Por këtë kam punuar shumë, kuptohet, mbasi jam bindur që unë mund ta realizoj mirë këtë rol. Dhe kuptohet edhe jam bazuar edhe në variante që kam parë e dëgjuar. Dhe kuptohet kam marrë gjërat më të mira, kam kuptuar se çfarë duhet bëj. Dhe pasaj me punë sipër gjithçka vjen me kohë dhe bëhet e jotja. Më lejo në mos gabohem, ti ke interpretuar Normën, unë e kam parë të interpretuar nga ti. Ka qenë një interpretim breslënës. Nëse do të vije për shumë diferenca mes këtyre dy karaktereve, sepse unë mendoj që parafrohemi njëra tjetrën për nga drama ndoshta që përjetojnë. Po, mendoj se Toska është shumë më e vështirë. Shumë më e vështirë nga ana interpretative, por dhe emocionale. Ka gjendje emocionale shumë të forta që i përjeton me të vërtetë si kur t'jesh vetë dhe duhet shumë guxim dhe duhet mendohesh mirë që ta përballosh. Nga ana e vështirësisë teknike, po themi jo vetëm asaj vokale, është një karakter që kërkon shumë interpretim? Sigurisht, sidomos akti i dytë i operës. Jo, është dhe akti ku ti vret, sigurisht, po themi një skarpin, një personaj negativ.
Sigurisht dhe duke Floria Toska duke qenë një artiste, është artiste në rolë shkëngtare, imagjino që të arrinë të vras. Dhe kjo normal që kërkon të dalësh nga natyra jote. Dhe sigurisht, sigurisht. Është një emocion shumë i madh. Marjana, më intrigon të di, në pjesën po themi të atyre që quhen kryevepra operistike, çfarë roli zë Toska, ti për shembull po interpreton tani, çfarë roli zë në atë që mund quhet moria e karaktereve dhe personazheve që ti ke interpretuar? Për mua zë një vend shumë të rëndësishëm roli i Toskës në karrierën time, duke qenë një rol shumë i vështirë vokalisht dhe emocionalisht. Një rol që ndoshta vite më parë nuk e mendoja ta bëja, por vjen mbas një periudhe të gjatë, mbas një eksperiencë të gjatë në skenë, kur e pash edhe të përshtatshme për zërin tim. Pse duhet një moment i caktuar për të mbërritur? Sigurisht, duke qenë një rol shumë i vështirë, besoj artisti duhet jetë i kujdesshëm në hapat që hedh, në zgjedhjen e repertorit, që t'i përshtatet për vokalin e ti në të gjitha kuptimet. Edhe për mua Toska e ti ka qenë... Ka qenë pra një rol i fort, sigurisht, që duhet me ndohesha mirë. Që duhet me ndohesha mirë, por që ka qenë gjithmonë në synimet e mija. Në një moment caktuar kur arri një pjekurit caktuar... Vokalin e profesional. Është mirë që sigurisht që... Ta kesh të Gjevahir, po themi, në personajë. Ta kemë edhe Toskën në atë gjerdanin e roleve të mija. Ka mbetur diçka tjetër që do të doje ta vije në skenë dhe që e mendon në një të ardhmen? E mendoj, po, si vjet është edhe 200 vjetori i Verdit, është vit i Verdian, është 200 vjetori i lindjes së Verdit, dhe andra ime është Luisa Miller e Verdit, roli Luisës. Pra pa e mendon dhe të? Shpesoj do tjetë sa afërmi. Turem shumë suksese. Faleminderit. Ardeggiava, mia brame interrogiva. Agil qual è vocardo, da vignasti alla banca, e quell'istante, e fu giurata mia. Ylber, nëse për Marianën flisnim për një rol premier, për ty roli i Skarpjas në karrierën tënde është një rol shumë i konsoliduar, është një kështu kavallo di batalje, si i thoni ju, në gjuhën operistike. Më ashtu është. Skarpja për mua është një rol tashmë i montuar, i përqinosur që i themi ne, edhe mosha në ka ikur pak, ose roli është më shpjekur pak më shumë. Edhe shpresojmë që në këto debutime që do vinë, shtunë dje, edhe pse jam pak afër, edhe vështirë për vokalin, por mendoj që do jap maksimumin për publikun. Një sfidë e madhe, sepse të katra shfaqjet që vijnë në skenën e Tiranës, të katra interpreton ti, nuk të frikson pak kjo gjë? Shiko, mua më ka ndodhur që kam bërë 4 Otello. 4 Iago, kemi folur më. Po, kemi folur për Iago. 4 Rigoletto. 4 Rigoletto. 4 Conte di Luna Trovatore. Nuk më jam mësuar me këto 4-at. Por, te kjo nuk e di, kam një farë kështu, nuk e di. Po, sepse është rol shumë i vështirë, Skarpja. Duhet a themi, është një rol shumë impenjativ, shumë prezent, shumë emocional. Me thëmë, karakteri ytë, vdes në aktin e dytë, por me gjitha të deri në atë moment mban peshën kryesore. Ashtu është. E di që ka ky Skarpja si rol, është një rol ndryshe nga gjithë. Unë i kam bërë afërsisht gjitha kryeveprat, se këshu më ra, do më thënë që
sipas vokalit, të bëjnë një ditë rolet kryesore. Dhe me pa ju të rëmbasin loj roli. Në këto ti imunëson në aftësia vokale që ke. Edhe po këtu në Skapja një rol ka që shumë psikologjik, sa unë njërë më thonë edhe këto kolegët, Marjana e to, më thonë mua nuk të kemi njërë që u është përfyturove. Edhe vetë i ke kështë të pasaj, o, e mbledhë që i vetën, sepse i ke të rëmben si rolo. Dhe shumë, imaginoj që në të shumë të në rasteve, fletë ndryshe dhe mendon ndryshe. E këtonë për të folo fletë. Dhe tjetër mendon si karakter. Në fakt është e çuditshme, por gjithsisht rolet që ti interpreton, duhet të thënë që në opera i takon të jenë ata të këqijt, negativët. Ja, ko, po themi, përgjithsisht janë personajet që, që kryen, ndërlidhin atë dramën e personajeve që të mësoj se quen kryesor, por që nga pesha ati mund t'jesh dhe pa dyshim. Interpreton të keqin e rpaseren s'ken. Kjo më ka vështirësuar shumë punën time, sepse kishim një debat me regjizorin. Tha mua, të t'jesh më shumë cinik. I thash unë nuk e kam në gen. Kështu që... Jo, se do t'ishtë mbi ato që je. Unë kështu jam tip legjera, nuk jam shumë kështu. Por në rol, detyrimisht do t'ishtë ajo tjetëri, jo kështu që jam. Se këtu është ajo e rolit që ti e ke në dorë shpërfytyrim. Ti nuk jem ajo që je në jetën reale, po je në rol dhe aty s'ka më pasaj. Duhet të tjetër sojë, se s'bën, ndryshe nuk ka. Ndronë dy partnere, ke qënë me to erë tjetër në sken, por nuk ke qënë me Toskën, janë dy Toska të reja këto. Po. Partnere, janë Soprano shumë mira që kemi në sot në teatr, dhe Marjana me një eksperiencë, po dhe Eva një Soprano shumë patente, shumë përgatitur. Edhe me thënë drejtën, unë jam lodhë pak se më është dashur që të bëj prova me të dyja. Dy fisht, se s'kisha as dublant, kështu që po e bënja me dëshirë, sepse ne jemi artistë edhe unë kam qef që edhe ato po të nese është në grupë, opera është në grupë, të gjithë të arrinë atë suksesin e vetë që presin, qoftë këngëtarë, qoftë regjizori, qoftë skenografi, të gjithë gëzohen kur dhe një çfaqe kështu, jam pjesë e spektaklit, kështu që kam qenë vërtet komod, ato e kanë marrë me shumë pasion si role, kështu, edhe shpresojmë që t'i japim publikut një çfaqe të mirë, shpresojmë. Ju e urojmë dhe ne suksese. Faleminderit shumë. Presto, su, Mario, su, presto, andiamo. Su, su.
Loreta, përshëndetje, takojmë sërish këtu në Botimet Pegi për të folur për librat më të rinj që ju prezantoni për lexuesin në tregun shqiptar. Sa po ka dalë në fakt në treg një libër I rëndësishëm për cilin kemi realizuar një intervistë me zotin Kasoruho pak kohë më parë, në lidhje me një libër shumë të mirë, siç ishte Atlas Shrekt apo Revolta e Atlasit nga Ayn Rand. Tani më vëllimi I dytë kam pritur në dorë të lexuesit shqiptar. Çfarë sjell pjesa e dytë e këtij vëllimi? Faleminderit para gjithash për ftesën, është gjithmonë një kënaqësi të flasësh për librat. Revolta e Atlasit, vëllimi I dytë, vazhdon, vazhdimi natyral I Atlas Shrugged, siç është thënë më parë Atlas Shrugged ka qenë është botuar në një vëllim të vetëm, por është I ndarë në tre pjesë, dhe kjo është pjesa e dytë. Në vëllimin e dytë, të themi ndërlikohet historia kryesore, jo vetëm e dashurisë, që të themi është midis Denjit, që është personazhi kryesor, dhe Riardenit, por në të vërtetë ndërlikohet edhe situata ekonomike. Ke vëllimi I dytë, Ayn Rand ka treguar eksaktësisht të themi se si do shkonte ekonomia, se si do shkonte situata botërore në këtë rast në qendër të botës është Amerika, nëse ata që ajo I quan peshkaqen, ata që ajo I quan njerëz që jetojnë mbi djersën e të tjerëve, do kishin sukses në sforcët e tyre për të mbi zotruar. Në një farë mënyre, pjesa e dytë hedh një hije të errët mbi këtë aftësinë që ka Ayn Rand për të parashikuar. Pra ajo, shumë veta thonë që ky libër në një farë mënyrë ka parashikuar të ardhmen, mos harojmë që është shkruar para 60 vjetësh pothuajse, dhe ajo ka qenë shumë e zonja të ti paraprinte disa reformave ose trendeve që sot e kësaj dite, sidomos në vitet e fundit, janë verifikuar edhe në Amerikë, dhe në vëllimin e dytë ajo parashikon gjën më të keqe, që ne shpresojmë të mos ndodhë. Që ende nuk ka ndodhur kolapsin ekonomik, por i afrohet shumë. Dhe në një farë mënyre po përjetohet sot në botë një lloj kolapsi ekonomik I ekonomive të ndryshme, I vendeve të ndryshme, por e Amerikës ndoshta akoma po vonon. Megjithatë, shpeshherë ti thua si autore që ky libër I flet shumë dhe I rri shumë situatës, le të themi, politike në prag të zgjedhjeve në Shqipëri. Duke pasur parasysh, le të themi, platformat politike që partitë ndryshme shpalosin në këto momente dhe përpiqen të ndjekin duke ndjekur modele, ti vetë si botuese thua që ky është një libër I cili I vjen. Absolutisht. Ky është një libër shumë politik bërës. Është në një farë mënyrë prandaj edhe I ka polarizuar njerëzit. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka njerëz që janë e dashurojnë librin e kanë kthyer në Biblën e tyre dhe ka njerëz që e urrejnë. Natyrisht I përkasin dy rrymave shumë të ndryshme të politikës amerikane, më shumë se të politikës, se të thuash politikë është një gjë shumë e gjerë. Në të vërtetë, Ayn Rand, gjithë filozofia e saj përshkon tehun shumë të hollë që ka të bëjë me liritë individuale. Ajo, siç kanë qenë ekonomistë të tjerë, të mirë fillë, do të them Nobelist si Hayek, ajo vetë nuk ka qenë ekonomiste, por ishte nga ana e këtyre, pra liria individuale ishte mbi të gjitha dhe shteti duhet të ndërhynte sa më pak, jo vetëm në jetën e individëve, por edhe në jetën e shoqërisë, që është një, themi, një shumatore e jetës së individëve. Ajo mendonte që individët nëse liheshin të lirë do arrinin jo vetëm më të mirën të mundshme për interesin e tyre, por më të mirën e mundshme të përbashkët për të shoqërisë. Kjo gjë është në thelb të një farë politike, ose të themi të një prej trendeve kryesore të politikës, nuk është e vetë njës diskutohet, po është ajo që sot e kësaj dite është më shumë në debat, sepse kriza ekonomike i qoj shoqërit e zhvilluara, si që janë shoqërit e Evropës, apo të Amerikës, para një zgjedhjeje, t'i shpëtojmë apo jo bankat, t'i shpëtojmë apo jo industrit, t'a lëmë malin kines të futet pa dogan apo jo. Pra, nuk shumë pyetje që normalisht. Revolta e Atlasit nuk flet për këto, nuk trajton këto, por trajton atë që është në thelb. Ka të drejtë shteti të ndërhyjë në jetën tonë apo jo? Ka të drejtë pra shteti të vendosë politika fiskale të cilat prekin jetën tonë apo jo? Politika fiskale është një nga ato, është më vërtet. Ajo ishte kundër çdo lloj taksimi.
Për shumë, sigurisht. Ishte ekstreme në këtë gjë. Ayn Rand mendonte që edhe rrugët duhet I bënin private, dhe spitalet duhet I bënin private. Prandaj themi polarizon shumë gjërat sepse ka qenë ekstreme në atë mendimin e vet. Vetëm se në libër e sjell në një mënyrë shumë të ëmbël, e sjell me këtë historinë e dashurisë, ajo e aplikonte këtë idenë individualitetit edhe të egoizmit të shfrenuar edhe në dashuri. Unë para së gjithash dua veten time. Dhe të dua ty vetëm nëse kjo gjë më shkon për shtat, më shkon për ise, nuk do bëj sakrifica vetëm e vetëm se të dua. E qartë. Pra sakrifica nuk ka as në shoqëri, po as në dashuri. Në fakt ky libër ka dalë, ka pak që ka dalë dhe sigurisht ka filluar të lëviz, sigurisht ka të pasionuarit mbas Ayn Rand, por një tjetër libër I rëndësishëm dhe shumë I mirë që ka dalë këto kohë nga botimet Pegi është Flutura e kujt kohës. Një libër mbreslënës edhe ky nuk ngjajn me njëri tjetrin, janë dy botime krejtësisht në thel diametralisht të kundërta. Është vërtet pikërisht në këtë moment teksa flasim për sakrificat, për dashurinë dhe për I rikthehemi një libri tjetër I cili ka të tjera ide. Stefano Beni që është autori I librit e cilëson veten si komunist. Kështu që nëse për Ayn Rand, kur ajo ishte gjallë, ta quaje komuniste për të ishte sharja më e thellë që mund t'i bëje, radikale e djathtë. Po, radikale me vërtet e djathtë, Stefano Beni gjallë shëndoshe mirë sot e kësaj dite një nga, të themi, shkrimtarët bashkohor më të njohur në Itali, e quan veten komunist. Dhe në fluturakën e kohës, si po thuaj se do thuaj në gjithë veprat e ti, ai mundohet të paraqes se çfarë humbet një shoqëri kur në zhvillime sipër bën disa sakrifica për nder të zhvillimit ekonomik. Në këtë libër do thoja, ai është I përqendruar në sakrificat që bën natyra ose që bën që ka bërë ruzullin toksor për nder të këtij zhvillimit, pra inkuinimi, pra ndotja atmosferike, ndërtimi I rrugëve, çarja e pyjeve, edhe ndryshimi I motit që sot kësaj dite po përjetojmë. Mbrojtja globale, ndryshimi klimatik etj. Në një farë mënyrë, Stefano Beni është nga kjo pikpamje një prekursor, sepse këtë libër e ka shkruar para 20 vjetësh dhe denonconte këtë lloj sakrificash si të tepruara, si të pa përgjegjshme. Dhe unë mendoj që nuk është se Stefano Beni ka të vërtetën në xhep apo Ayn Rand ka të vërtetën në xhep, por janë debate shoqërore, ekonomike, politike që shoqëria shqiptare ka nevojë t'i ketë. Dhe këta libra sjellin një pikpamje të re, sjellin të paktën një piknisje për një debat. Stefano Beni është shumë, të them, kontrovers, sepse ai me idetë e tij ai ka qenë dhe kundër televizionit. Domethënë në një nga pasazhet më të bukura të fluturakut të kohës, ai thotë se si televizioni ky mjet çuditërës do kthehej në balkonin e Benitove të ardhshëm dhe I referohet Benito Mussolini, pra në balkonin e diktatorëve të ardhshëm, sepse në fakt në një farë mënyrë është kthyer në një vegël të politikës përgjithsisht, media vizive përgjithsisht, padyshim. Që kupton masat. Përveç fluturakut, në fakt kemi realizuar një intervistë në emisionin tonë me përkthyesin Edmond Tupia, megjithatë Foin Kinos është një autor I cili sjell një kuriozitet dhe një letërsi shumë të këndshme në Shqipëri. Më tepër do doja të pyesja ty si botuese, cila që përballja jote me delikatesën dhe pse vendosit ta sillesh atë në Shqip. Delikatesën unë e pash rastësisht një reklam të filmit. Dhe në të vërtetë kisha parë në librari, por nuk më kishte qëndruar vëmendja ime aty. Dhe kur pash reklamën e filmit tash, po ky është libër, çfarë ka ndodhur? Dhe është I njëjti autor, se kur ari skenaristi ishte I njëjti emri autorit. Atëherë nuk e di, më zgjua kureshtja, lexova librin e lexova brenda një nate. Më pëlqeu shumë, sidomos më goditi sepse mendoja që nga përmbajtja, nga mënyra, nga stili ishte I përkryer për të përkthyer nga Edmond Tupia. Më thënë lexoja dhe mendoja, okay, profesori këtë gjë duhet ta doj, ka për t'i pëlqyer. Ai kishte kohë që më thoshte që jo, unë nuk përkthej dot, jam shumë I zënë, dua të shkruaj vetë etj etj. Edhe më duk gjëja më e mirë për ta joshur. Edhe në të vërtetë pata drejt sepse I pëlqeu dhe vendosi ta përkthente. Kështu nga kjo pikpamje për mua që një sukses shumë I madh. Çfarë përbën për ty si botuese personazhi Natalis? Çfarë mishëron atë femrat? Ai do e thoja me fjalët e autorit në një nga pjesët ku e përshkruan me sytë e Markusit. Natalia
është shëmbulltyra e sensualitetit të një femre. Edhe në tragjedinë më të madhe, që ajo kaloi, që ka ajo kalon në libër tash dhe nuk dua të futem në detaje, ajo në lëvizjet që bën, në mënyrën se si vuan, në mënyrën se si qan, në mënyrën se si kur shkon në shtëpi, gjen përsëri librin që e ka lënë aty para se t'i ndodhte fatkeqësia dhe e ka lënë në atë pikë, dhe thot si ndahet jeta, si ndahet në një libër, një faqe më parë ishe e lumtur dhe një faqe më pas ishe. Të gjitha këto lloj shprehjesh janë jashtëzakonisht femërore. Nuk janë thjesht shprehje vuajtje, janë me një pikpamje shumë thellësisht femërore. Dhe për mua kjo gjë është shumë delikate, shumë unike, nuk e gjen në çdo libër, shpesh herë, sidomos kur librat shkohen nga meshkujt. Gatrohet ajo pikpamja dhe për femrën, po, del një personazh më kompleks, ndërsa ai ka dhënë me vërtet, do thoja unë, një vuajtje shumë sensuale, një feminilitet pra brenda kësaj karakteri. Ndonjë diçka të re që duhet ndajmë para se ta mbyllim këtë intervistë? Atëherë po e them për herë të parë, mendoj që David Fankinos do vinë në Shqipëri në maj. Nuk është vendosur akoma data, por ai do vinë në maj, i ftuar nga ambasada franceze dhe do kemi rast, mendoj do kemi rast media ta intervistojnë edhe të flasim vetëm. Kemi një autor bashkohor të rëndësishëm në Shqipëri. Faleminderit Loreta, sukses. Faleminderit juve. Dhe me këtë material të nderuar miq, kemi mbritur në fund të emisionit ton Shik edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, ju rikujtoj që Shik ritransmetohet çdo të shtunë paraditë në orën 10 ose ju si gjithmonë mund të vizitoni faqen e internetit zyrtare të televizionit Vizion Plus. Bashkë do të ndahemi këtu. Natën e mirë.